Mirëmbrëma, nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion në një intervistë. Një intervistë e cila fokusohet tek një ngjarje relativisht e panjohur e historisë së Shqipërisë, flas relativisht e panjohur sepse në vitet e komunizmit ishte pamundur të flitej për të. Në vitet postkomuniste duket se problematika shqiptare nuk lejoi që të thellohemi shumë në një ngjarje e cila padyshim zëpesh në historinë tonë, lidhet me largimin e mbretit Zog nga Shqipëria pas pushtimit italian 7 prill vitit 1939 dhe me jetën e tij në mërgim. Jetën e tij në mërgim për cilën sikurse dash nuk është folur pothuajse fare në vitet e komunizmit, megjithëse jeta ose aktiviteti i tij politik në Shqipëri që prej vitit 1900, sidomos që prej vitit 1920 deri në vitin 1939, pra 19 vitet kur ai dominoi jetën politike shqiptare, janë të njohura ato në mërgim, thuajse kanë mbetur në heshtje. Pavarësisht se një seri kronikash që pas pak regjia besoi do të më vendos për mbulim, pavarësisht se një seri kronikash e kanë ndërkombëtare, do të thotë britanike, franceze, suedeze apo polake e kanë fokusuar atë ose e kanë fiksuar atë në momentet e atij që quhej shtektimi ose mërgimi i tij në Perëndim, gjithsesi për jetën e tij që nga viti 1939 deri në vitin 1961 kur ai ndroi jetë në një spital të Parisit, pra për 22 vjet pothuajse dihen pak gjëra. Personazhi i sotëm i ftuar në mision në studion e emisionit Opinion është njëri prej atyre që më shumë se kushdo tjetër mund të dëshmojë për këto vite. Është nipi i mbretit Zog, djali i vllajit më atij, quhet Skënder Zogu, jeton në Paris të Francës dhe ka shoqëruar mbretin, pra është larguar së bashku me mbretin nga Shqipëria dhe ka shoqëruar në etapat kryesore dhe më të rëndësishme të atij që mund të quaj rrugtimi i tij ose mërgimi i tij 22 vjeçar. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Zog. Mirëmbrëma. Në fakt doja të unë thashë ju jeni larguar bashkë me mbretin nga Shqipëria dhe keni shoqëruar atë në pjesën më të madhe të udhëtimit ti ose të exilit ti 22 vjeçar. Por para se të filloj më njëherë me exilin, unë kam përgatitur edhe një seri kronikash të cilat kthejnë kronika të kohës, të cilat kthejnë ose vendosin qendër të vëmendjes dhe njëherë atë që quhet emigrimi mbretit Zog. Por doja t'ju pyesja, cila ishte lidhja juaj me mbretin? Ju jeni djali i vllajit mbretit apo jo? Unë jam djali i princit Celalit, vllau mbretit, i cili ishte vllai më i madh. Më i madh, e un kam jetu me motrën tem na vdiq nana, e ne kemi jetu në pallat me princeshat. Pse u martu baba, prap, atëre mreti Zog nuk kishte fëmi, nuk ishte i martu, e ne na majti pranë. Pra ju keni jetuar dhe në Shqipëri pranë mbretit Zog. Pranë mbretit me princeshat. Për sa vite? 6 vjeç. Motra ime ka qenë 7 vjeç, unë kam qenë 6 vjeç. Dhe kemi me 7 prill kur u pushtu Shqipnia, me 7 prill 1939, baba ynë Gjelal Zogu erdhi me namar, e neve jemi nis me një konvoj në Shkup. E mbani mend atmosferën? E mbani mend, pse në ora 5 mëngjesit neve ishim me një guvernant gjermane afër princeshave, të palatit princeshave, edhe erdhë baba jynë, në morë shpet-shpet, e në spatëm kohë bile me realizu, që është, ishte natë, në atë kohë, ishte... Ju kishtë i gjuar që Shqipëria po pushtoj nga Italia, jo, apo s'dinit gjëfare? Nuk dishim nja. Unë, si ka, e maj menë se unë duishe me ushtarë të ashtu... Pri plumbi. Pri plumbi, e ne i thoshe asajt guvernantës, kur do të shkojmë në Durrës, për gjdo vjetë, mreti kur shkonte për pushim në plazh, në Durrës, e ne veshkojshim bashkë. E na jo më tha, shiko, Skënder, tha, nuk keme shku në plazh, pëse ajo donte me më tregu se lufta është afër. Po unë nuk e kuptova, isha fëmija atëre, e ne neve unisim për Shkup. Në 5 mjesit? Në 5 mjesit. Po, jemi nisë 10 automobila. Kush ishte së bashku me ju? Po mendoj unë të ashtë, ishte baba jënë, e ne ishte kolonel Selmani, ka qenë Musa Juka, pëse neve kretë Musa Juka, ishin... Ministri Brëndshëm. Ministri Brëndshëm, ishin disa personalitet tjetër. Ne jetëm në Shkup, një javë, dy javë, e në unisim për Stamol. Mreti Zog atëhere, ishte njësë për Greki, nga Greki u takum në Stamol. Përse nuk u ftuat me autokolonën e mbretit, por në dy drejtime të ndryshme? Këtë vendimin nuk e di, u danë dy kolona. Ta shi atje, nuk mundem me ju shpegju, përse se di, përse si u caktu kjo pun, po vendimi ishte me u taku në Stamol. Shku një kolonë shkoj nga Greki. Ju keni ikur për para mbretit Zog? Jo, atë ditë, me 7 prillë. Mbretit Zog dy ditë
më vonë është nisë. Më duket me Medi Zoga është nisë në Korçë. Dhe ka datën 9 prill ka kaluar kufirin me Greqinë. Kufirin Greqinë. Neve jemi nisë me 7 prill nga ene drejtë jemi nisë në Shkup, nga Makedonia. Si ishte atmosfera gjatë uftimit? Kujtoni gjë? Gjatë asaj uftimi, atmosfera ishte se neve fmitë me dy automobila, ishin guvernanta ki jeton të familja babës temë, edhe motrat tonë, vlezën, unë dy vlezën, tre motrat, kretë bashkë atjerë, neve si fmi nuk e realizumë. Kur edhëm në Shkup atjere, në tha nana Kinariti, e në tha, jemi në luftë, e në shpigoj se situata në Shkipni u prish, e do të isha dhe tha, do të shkojmë në Turkije, e do të kthehemi mas disa kohë. E mrim në Stamoll, u taku me mretin Zogë. Por para se të mrim në Stamoll, ju nuk e mendonit që s'do këtheshit më në Shqipëri për thuaj se 60 vjetë, asë e mendonit? 60 vjetë qëra është një moshë, nuk kuptojshim gja. Po të rriturit ju thtonin me ju, ndiheshin keq, ishin shqetsuar? Po, ishin shqetsu, po nuk në galzojshin. Po? Nana ose baba, ata kishin tristes, si me thanë, po nuk në galzojshin, neve ishin fëmiri. Ata nuk deshin me në... Me në trazu, me në shkecu, ne e realizu ma vonë, në Shkup, kur mërim në Shkup, zullum një shpi atje, edhe gjdo ditë dilëshim me shetit e po dhojmë në nësun. Kur do të kemi? Do të kemi, mos më rëzit, thonë të. Ju do në të kthehet në Tiranë? Po, në Tiranë atje, pëse atje ishte venion. Netëm, më duket se netëm një dy javë atje, dy javë. E në pasaj hypim trenit, Sofia, Istanbul. Dhe mbritën në Istanbul? Mbritën në Istanbul, atëre mreti Zog ishte në Istanbul. A i kështë mbritur për para jush? A i kështë mbritur, ishte në Pera Palas atje. E në bilej sot Pera Palas i ka një plak atje, dhoma 116. Kanë vu, ishë mreti Zog i Shkipnis, ka jetu këtu, ka banu këtu. Atëre baba e në mreti, kanë caktu, menet në Tyrki. Erdh prezidenti... Kam breti Zog dhe baba juaj vendosën që të qëndronin përfundimisht në Tyrki. Të qëndronin në Tyrki, pëse kishte shumë shqiptarë në Tyrki. Po. E në mreti Zog, kjellimi mreti Zog ishte me hap aktivitetin. Po. Me bashkëpunu me shqiptarë të Tyrkis edhe me luftu fashizmin. Si e pritën? Turqit mbretin. Turqit e prit në shumë mirë. Prezidenti Ismeti Nënë, e priti erdh, e ne i tha, gjini në shpin të uj, bile i tha një shpit ma, tha, gjini këtu vetëm tha, pozita jonë, tha, do me thanë, kjeveris turke, ose turkis, në luft, po, sot, jemi pa anëshëm, ose jemi me një pozit neutral. Neutrale. E ne i tha, mreti Zog, nuk dëshirojmë, këtë kini një aktivitet këtu, kundra Italisë ose kundra fashizme. Atere me di zoksa... Presidenti Turk e thiri në takim në Ankara, po erdhë në Istanbul? Jo, presidenti Turk Ismeti Nënë, erdhë në Istanbul. Po? U takun. Ku u takuan? U takun në hotel atje, në Pera Palas. Pera Palas. E në bile, maj menë unë, me di zok shkojnë në taksim, e në vun një lule atje, kujtimore për ata Turkun. Po? Pani një gjest atje, e në pastaj, si e morën veshneve, pëse kretë detajet nuk i dishim, mreti i Zog caktoj me hikë, me shku në Evropë, me vazhdu aktivitetin në veprimet kundra okupatorit. Pra shkaku që a ju lërgu nga Turqia ishte, sepse Turqia nuk e lejonte që të zhvillonte aktivitet politik. Nuk dëshironte, po, me mobilizu shqiptarët e Turqis. Pra mund tjetonte, por nuk mund mere me politik. Ajo ishte. Po? Atere i tha babës tonë, tha hajtë një vene, po shkojmë në Francë. Kjedhimi ishte me shku në Francë. Po. E baba kishte maru studimet në Istanbul. Po. Ka pasat, ka bat liseu në... Galatasaray? Darusha Faka, kishte liseu drejtsis. E në ka bat pasaj universitet, ishte avokat, baba. Atëre baba thaj, unë me moshën kë i kam, unë pori këtu me fmit, juve vazhdojni, e ne më dihmoni, pëse neve kur durmë nga Shqipnia,
kemi dalë pa gjë hiç. Si pa gjë hiç? Pa asni pare, asni... Neve kretë jetën tonë, ja kemi borë që mredit zogë, e në familjes... Pra ju larguat nga Shqipëria pa asni të ardhur? Pa asni të ardhur. Baba tihet shumë mirë, se kur u votu këtu në parlament reforma agrare e parë, po? Mredit zogë kishte pengesa, ka bejlertë. E në baba im ka qenë i pari, ki ka dhanë tokat... ki ka shpërdan disa ka tokat e tim, pasoni ma te përse me e tizok. Edhe, kur dullum neve, dullum për një herë. Pra ju ikët vetëm me plashkat e trupit në Shqipëri? Me plashkat e trupit. E ne, ka ditë ki kemi mërinë Tyrki, deri vonë në Egjipt, me e tizok në ka majtë. Në ka rritë, në ka ediku. Pra ju nuk e shoqëruat mbretin, nuk e shikrum se baba... kishte dëshirë me netë në Turki, kishte mikatje. Dhe ju vetë u vendosët në Turki? Unoni? Dhe ju vetë që ndruat në Turki? Kretë, neve gjash fmi, edhe baba, edhe nana, këndrum në Stamodh. Për sa vjetë? Këndrum në Stamodh gati 8 vjetë, deri 1927. Na vdik baba në 1924, edhe në 1927, mret i zokë ishte në Egjipt atere. Po? E në qoj kolonela Hysen Selmanin, e në njipin e ti, komandant Sadiri Doshishtin, e në marë, e në naprun e gjip në Aleksandri. Me se jetuat gjithë 7 viteve në Stambull? Jetu, me gjdo 6 muaj mret i zok në dërgon të pare ga Londra. Dhe ishte stabilizu në Anglinë, në Palmer House në jugën e Anglisë, a në dërgon të pare. Me ata pare ki në dërgon të mret i zokë, neve shkojshme në shkollë, ki mësumë, unë kam maru shkollë në mesme në Turki, e ne jetojshme me ata... A kishit djeni se qëfar po ndodhte me mretin zokë në Europë? Po, atje, po, baba kishte lajmë, gjithmanë, mërshim letrat, e ne prinseshat kishin korespondencë. E ne pasaj unë filova me ledzu gazetat në moshën 8-9 vjeqë, e mësova shpet që turkishten, e baba nuk e din të turkishten e re, din të turkishten osmanlisi me tha. Me gërma arabe, po. Me gërma arabe, e në të ledzu e shifshe, e kuptojshe se ishte luft në Balkane, në Shqipëne ishte okupu ka italian, ga germant, do me than, situatën e dishim paka shumë. Baba ishte ndjeni, e në thonë të baba se pashtit kur të marronë lufta, do të këthejemi, a i kishte shpres, e në neve. Por, po? Por, a i fatkeksisht usmu, në roj jetë atje, e në atere u do të rumë me marrë një shpit voglë, matë voglë, mundësit ishin matë voglë, matë voglë, e dhe në 27. Në 27... Kure kuptuat ju, Zoti Zogu, që nuk do këtheheshit më në Shqipëri? E kuptum kur komunistat e murë në pushtetin ndorë, e kur shumë shtetet huj e njofën regjimin komunist. Përshem në Franca e njofi. Anglia nuk e njofi, as Amerika nuk e njofi. Gishim shpres ke Anglo-Amerikant neve. Por a e dinit ju që komunistat ishin fuqizuar shumë gjatë luftës në Shqipëri? Nuk e dishim. Po? Neve kishim lidhje, Abaskupi ka qenë me neve në Turki, për para se të vinte... Ju e keni njohër personalisht? E kam njohë personalisht Abaskupin, ishte miku në gusht i babës tonë, edhe a i ka fillu aktivitet në Turki, pasaj u fut në Shqipni... U dërgua nga mbreti zogë në Shqipri? Po, mos me thanë me urdhën, me këshillin e mbreti zogë, e nga Turkia u fut... e ne muri pjesë në rezistencën kundra okupatorve, e ne pasaj kundra komunistëve, kur filloja jo ka ardhë misioni angles këtu mduke, dy misione angles kam, me atë Julian Emery e ne aj Maklini, e ne aj Davis. Por ju nuk kishit asë një informacion se qëfar ndodhë të brënda Shqipëris? Jo, asë pak. Kishit vetëm informacion për jetën e mbretit zogë në Francë dhe në Londër në pas. Në Londër e në Egjipt, kur në pritin mirë në Egjipt, mreti Faruk e priti mretin zogë. Jo, pare se sa të shkojmë të Egjipti, unë kam disa pamje interesante, disa filmime të rrugëtimit mbretit zogë, në fillim në Varshavë, më pas në Stokholmë,
dhe në momentin që kam mbritur në Francë, nuk e di nëse regjia i ka gati njëra mbas tjetrës, materialin e parë për vizitën në Varshavë. Mund të kem? Po, patjetër. Regjia ndërkohë duhet ta ketë gati materialin. Është mjaft interesant sepse mbreti Zog bëri një udhtim shumë të gjatë për të mbritur në Francë, për t'u shmangur Italisë dhe Gjermanisë. Është vizita që ka bërë në Varshavë, ku sipas informacioneve pritja në stacionin e trenit të Varshavës ka qenë madhështore sepse vet Polonia po kërcënohej në ato momente nga Gjermania naziste, pra pritej që të ishte pushtimi. Nuk e di nëse është gati kronika tjetër e Stokholmit, po ashtu në Stokholm është pritur si kryetar shteti, pra ishin dy vende që nuk e pranonin pushtimin fashist të Shqipërisë. Është Suivant à travers l'Europe leur long voyage d'exil. Les a conduits de Salonique à Riga en passant successivement par Istanbul, Bucarest, Varsovie et Gdynia, le roi Zogu et la reine Géraldine arrivent à Stockholm. Au cours de leur séjour dans la capitale suédoise, les ex-souverains d'Albanie font une visite au jardin zoologique. Është pjesë e vizitës mbretit Zog në Stokholm, ishte në rrugtimin e tij për të mbritur në Paris ku ai u vendos në Versailles, në një nga shtatot e famshme të Versailles, e cila kishte qenë pronë e mbretërve, çuditërisht e familjes mbretërore britanike. Nuk e di nëse regjia ka gati edhe këtë material apo mund të ju ndërkohë nuk kishit asnjë informacion se çfarë po ndodhte me udhtimin e mbretit. Vetëm mund ta shtoj këtë se përpara se të mbrinte në Poloni, mbreti Zog, familja mbretërore u prit shumë mirë në Rumani. Po. Në Bukarest. Atje e pritën si kryetar shteti, e në runë atje, ne pastaj vazhdoj rrugën. Ne vë në atë kokë nuk e dishim, kishim lidhje me familje, po si e dini juve në kokë luftës, posta ishte evonuar, e ne e murën vesh ma vonë se i u stabilizu në Francë. Përse mbreti Zog zgjodhi Francën për të stabilizuar? A i kishte shpresë se Franca do të tihmonte rezistencë, a i kishte korespondencë në atë kohë, edhe me autoritetet francezë, edhe si e dini juve, Shqipnia ka qenë frankofon. Po. Me atë... Liceun francezë. Me liceun francezë në Korçë. Edhe ma vonë, do të shifin, do të ju shpegoj ma vonë, a i kishte shpresë, po fatë keksisht, Franca nuk ishte në pozitë me dihmu. Asë mëretin Zog, asë vetë, ata u dorëzun. Sëpse nuk mëretin vetën, ata u dorëzun dhe u pushtuan nga Gjermania. Edhe, kërë mërë veshtë mëretin Zog, familja mëretinore, se Gjerman po hynë në Francë, atërë u dëtëru me shku në... Në Londër. Shkojnë në jugën e Francës, nga Biarritz i kalojnë në Saint-Jean-de-Luz, atje mori një anije. Që ishte anija fundit që u largua nga Franca. Nga Franca, e në dulë në Liverpool. Si e di unë. Ka Liverpool, i shkojnë Londra atje. Qëllimi ti ishte me formu në Londrë qeveri në mërgim shqiptare. Se si e di një ju, anglesë kishin pranu qeveri në greke në mërgim, qeveri në polake, qeveri në jugoslave, edhe qeke. Qekoslovake. Qekoslovake atere, po. Qëllimi mretit ishte kjo. Gjatë këndrimit në Angli, me eti Zog, ka pas e ne komunikacion me Charles de Gaulle, me General de Gaulle. Gjatë këndrimit në Londër? Në Londër. Po? Por, anglesë nuk pranun qeverin në mërgim shqiptare. Përse nuk pranun qeverin? Nuk e pranun, atë nuk e kuptum, se mu më duket se anglesë lu ishin dy loja. Një anë me neve, nacionalistat shqiptar, kishin legalistat, balistat, atjerët, e në me anë tjetër me komunistat shqiptar. Përse luani një loj dy fishe?
Ta shti ajo, është geostrategji aty me Arkatien me shputu Grekin. Hadhi tynve ka qenë Grekia. Franca gjithmonë ka pas simpati më shtetje për Serbin, ose Jugoslavin, e këta e përdorëshin, si kuptova ma vonë, përdorëshin qeshen shqiptare vetëm kundra Rusis, pa. Me gazu se juve mos e përzini Grekin, se ka pas e një luft civil në Greki pastaj, pa dushim, ma vonë. Pa. E për atë qeshe nuk nga dihmun neve, atës nuk kishin interes kërë. Zoti Zogu, ndërkohë në vitin 1920, mbreti u vendos në Londër, ku qëndroi deri në vitin 1947. 46, në fakt. Përpara se të vendosej në Londër, sikur se thashë, ai qëndroi në Paris, nuk e di nëse e kemi gati kronikën. À Versailles, le roi Zog d'Albanie, la reine Jeanne et leur suite viennent de s'installer au château de la Meille. Tout le monde a encore présent à l'esprit le tragique destin de ce couple royal, chassé de son pays par le coup de force italien du 7 avril dernier. Souhaitons que la gracieuse reine Géraldine trouve sur la terre de France l'oubli des atroces moments où elle dut s'enfuir devant l'envers. Pa ky është një moment i vendosjes së mbretit në Versailles, ku qëndroi pak kohë sepse u detyrua të largohej sërish për Londër. Pse u largua nga Londra mbreti Zog? U largua nga Londra pse nuk pat mbështetje. Politik, po? Nuk pat mbështetje në politik, atëre kret ata demarshit ki bani mbreti Zog atje, me Anthony Edenin e me Churchillin, nuk dhan rezultate. Nuk funksionuan. Nuk funksionuan, a i kishte shpresë e dëshirë me u kthyn atje. E ne bile i tha anglezve se më qoni juve në Shqipni, me ba referendum, pyesim popullin, po zgjedhi popullin mbretërinë, unë do të vazhdoj, po zgjedhi popullin një formë tjetër regjimi, unë do ta pranoj. Po më duket se është një sekret atje, një kurdh u ba atje, njëherë i than jo, njëherë e thirën, me anë e nanës mbretëresh Geraldine, i than, bahu një gati, do t'ju qojmë në Shqipni. Po. E në ajë avion, ki ajë nuk ranë kurdh, ajë tha, qudi, ta shti për një herë, do në me më qunë në Shqipni. Në cilin vit ishte? Ka qenë në 22-23-in. 1922-23-in? Ere, po. Atere, ajë avioni më duke ka arzu. U rëzuan me zde. Me zde. Pra avioni që do të qonë të mbretin Zog në Greqi, u rëzuan me zde. U rëzuan me zde. Ta shi, a ishte koincidencë, a ishte kurdh, nuk e di, po. A i nuk pranoj ashtu, se u qudit, se për një herë i thanë, ba u gati do të qojmë në Shqipni. Atere vendosi me shku në Egjipt. Në Egjipti, si e dini juve, ajo dinastia me të njësë... Ishte dinasti shqiptare. Shqiptare. Që vinte nga Muhammed Aliu. Muhammed Ali Pasha, po. Edhe mreti Faruk atere e thiri, familje mretnore, mretin Zog, ata erdhen në Egjipt në 1926. Ndërko, mbreti Zog, në vitin 1926 dhe 27, kur ju keni shkuar në Egjipt, i kishte humbur shpresat atje do kthehej në Shqipëri? Jo, a i vazhdoj aktivitetin atje, kishte përkrahin e kjeverisë egjiptiane, e i afroj kret opozitën. Të shi pika kryesore këtu ishte se mbreti Zog atje afroj kret kundrështarët e ti, si për shembl Mustafa Krujën, Ali Bej Kulçyrën, ishte kjo Aguagaj. Të cilët të gjithë bashk ishin emigrant të regjimit komunist. Po. Ishin larguar në komunizmi. Po, ishin kundra me Mbreti Zog, kur ishte Mbreti Zog në pushtet, ishin kundërshtar. A i afroj. I afroj u bashku me, bashkëpunoj me ta, për qeshen kombëtare. Se kishte dëshirë me i bashku shqiptarët, edhe me bani forcë, me dimën e anglo-amerikanëve, se do të vijim atje, e në me që vullnetarë shqiptarë në këtu, me hudhë me parashut, e me ba një kryu një kry ngritje në Shqipni. Kishte informacione nga Shqipria brënda mbreti Zog përsa ko jeton të në Egjipt? Besoj kë po, po unë isha student në atë kohë, nuk ishe në për sekretet atje, si kam jetu,
Po ai kishte lidhje me anglishtën e anglo-amerikant që preparun atë operacionin, si e dini ju, që u bë trastia madhe. E Kim Philbit. Kim Philbit. Un maj men një epizod atje, një nga këta, se këta oficerat të mredi, zok dy ishim vullnetar, kapiten Zeynel Sheu e një kapiten Halil Branica. Po. Këta pranun me shku, e në ishte një një ri, kjo ishin Haji Gyle. E me maj men shumë mirë, kur vinte në shpi, nana i thonë të orbire im, ke hy një herë, dy herë, po mos hy, kanë me të kapë. Po. Edhe ai maj zoti ka këta, ma trim ka qenë Hamit Matjani, kishte lidhe. Ju i njihnit gjithë ta persona? Ta persona ti njifshe, po Hamit Matjani nuk e kam pas kënaqësi me njofë, përse Hamit Matjani ka qenë me vërtet trim, e ne e trastuna, te e kapën. Po. Edhe e maj men atë, po pastaj maj men se ku shkova një ditë në palat, dul fjala se i kanë kapë oficerat. E në vullnetarë shqiptarë. Komunistat kishin këtë planën këtu, Rusia i jepte. Ai Filbi i jepte rusvet, e në ata i jepshin Tiranës. Lajmet, ata i kapshin, kanë kapë. Ky Haji Gyla, ky Iriu, ky e pa, kur e hudhën në parashut, e pa se janë poshtë, e në shtiu, e vranë. Një nga bashka dhe tarton, ki ka qenë zogist, ka në rujet, ka qenë Halil Nergoti në Francë, a i dyher ka ra, po dyher ka ra me vend të gabuar. Dhe nuk e ka pëndot. Ata pilotat ishin polones, si ishin angles, po ishin organizu anglesat, e dyher ka shputu. Në vitin 1926, kur mbriti në Egjipt, dhe në vitin 27, kur ju mbritet në Egjipt, cilat ishin raportet e mbretit Zog me Faruku në Egjiptit? Kishin shumë raport të gusht, miksor, bile në atë kohë në 27, kur erdhëm në vend në Egjipt, një nga motrat të mbretit Zog, një nga hadha ton, princes Ruhia ishte shumë smun. Edhe bile një natë, erdhë mbretit Faruk, në shpinë e mreti Zog, e në murë kishte një automobil sporti, a i vetëm shkoj me marë gjak, me shputu princeshëm, se kishte nevoj për gjak. Vetë mreti Faruk? Vetë mreti Faruk shkoj, unë kam qenë atje. E kam pa... Mreti Faruk, ku ishte vendosën mreti Zog në Egjipt? Në Aleksandrinje, në Kairo në Filim, me një hotel, në Mena House, e pastaj edhe në Aleksandri, pëse klima në Aleksandri ishte ma butë. Dhe bleu një shpinë Aleksandri? Në fund bleu një shpi, po me kiraj kishte shpin, palatin që i thushim ne, kishte me kiraj. Në fund, nga fetet e fund, 1950, atër e bleu shpin. Dhe mbreti Faruk e vizitonte? E vizitonte regullisht, e në mbreti Zog shkonte në palat, në Montaza, palati Montaza, në Aleksandri, e ne kishin lidhe shumë gusht. Edhe... Qfar gju e flisnin të dy? Mreti Faruk edhe mreti Zog fliqin turkisht. Me njëri tjetër? Me njëri tjetër. Pse mreti Faruk zdim të Shqipë. Po. Bile në unë kam fjallës turkisht me te, pse në ka thirë fmit në vend në palat për qaj. Po. E në... Qfar personaj ishe mreti Faruk? Ishte një personaj me pak shtu, ishte shumë semplë, i dashtun, do me thanë. Por politikisht nuk e di, a i dështoj. Nuk... Mreti Zog i këshiloje, shumë i jiptesh këshila. Që? Ki të hapë sytë pëse kanë rëmue për jashta. Vi ishin kretë pashalartë, ata ki kishin pozitë në Egjipt, vi ishin ke Mreti Zog me u këshilu. Po? Kjo ka qenë një. Pra na i Naseri, do të vim ke Naseri. Edhe ish prezidenti Sirisë, Shukry Kuatlije kjo ishë. Kuatliju, po. Ka qenë miku në gushti me Mreti Zog, ka pas e ne aj origin shqiptare. Po. E ne aj e dihmonte, aj ishte atje me, aj ishte në mërgim, në fakt, nuk ishte në pushtet ma në Siri. Mas disa vjetër, në 1952, kur u ba revolucionin në Egjipt, Gamal Abdenas... Të mbetem dhe njërtu, pra raportet e Mbretit Faruk me Mbretin Zog ishin mjaft afërta. Ju thoni që aje viziton të edhe pa
Ene, natko kun ju thash hala u smu, kur vdih princesha Ruhie, mreti Faruk organizoi në Kairo funeral shtetror. Shtetror. Po. Ene bile qoj njerës të ma sa aftë atje, ene e varosën në Kairo atje në Mokatam, e, sot po i gërkojmë atë vorat, pëse i kan nërshu venet. I kan, do me thanë, aj ishte lidh shumë afrë me mretin zokë. Kohët e funit, më duke që një ftofci ka pas. Për qarë si dhe? Për arsy se mretin zokë e këshiloj atë. E këshiloj me me hapë sytë, pëse kishtë rëmullë në Shqipë, në Egjipt. Ata vlezët mësymanë. Aj, në Has Pasha, ki ishte kryeminist një kohëshin, ata dojshin me rëzu mretin Faruk. E mretin Zog i dha këshida. Që nuk i pëlqyen mretit Faruk? Nuk i pëlqyen. Po? Të një dretë me thanë, si kam marrë veç tunë, nuk isha në sekretun. Kam tjenë lidhë ma vonë, do t'ju garzoj atë. E nodhi, që nodhi, u ba revolucion e Egjipsian, e ne u dëtru mreti Faruk me abdiku. Ndërkoj ju ishit vetë në Egjipt? Ne ishim si vetë. Ju personalisht ishit në Egjipt? Unë isha me nanën, me motrat. Dhe jetonit bashkë me mbretin? Jo, neve kishim një vilë atje, afër, me kira, shkojshim në shkollë, mreti kishte shtëpinë e vetë, e ne princeshat kishin shtëpi me një vend. Po. Po ishim afër, ja, 100 metra, ku e dion. E ne neve në mantë e mreti atje. Në pagonte shkollën, në pagonte Kiran, kretë. Po në momentin që mbreti Faruk u rrëzua dhe në pushtet erdi koloneli Nasser, çfarë ndodhi? Kur erdhi koloneli Nasser, neve nuk dishim si do të ndodhi situata, atëherë nërhyni ky Shkry Kuatliu. Ish kryeministri Siris. Ish kryeministri Siris, edhe shkoj u taku me Nagibin, me general Nagibin, pse kur ba revolucioni atëre, e vunë si prezident, e vunë general Nagibin. General Nagibi ka qenë një patriot, ka qenë kryetari klubit oficeravet. Po. E ne kishte një emën, Nasere nuk e njifte njëri. Edhe shkoj Shkrykuratyr, neve duhet të shënoj këte, se mreti Zog, mretnia shqiptare ka pas legatën në Kairo. Në Kairo, po. Me zotin Abdul Sula. Po. E në shkoj Shkry Kuatliu, me pa në Egjipin, me tha, si do të baje kjo punë për mretin Zog, për legatën. A i tha, do të vazhdoj. Po fatë keksisht, dol, si dul ma vonë, në Egjipin nuk kishte fuki. Këtë fuki në kishte oficer në Nasere me grupin e vetë. Maski u tërheq Nagibi, general Nagibi, punët fillon me u shketsu për ne. Pse? Keveria egjipiane në mylli legatën e njofi keverin komunist shqiptare. Po. E pastaj kitën pengesa. I thamë me t'i zokë, juve kini jetu, ka që vjetu, kini pas imunitetin tuj nuk e pranojmë. E atere, fillon me në thanë, i kanë blokua ta pak paret ki pat me t'i zog atje. Pra ja blokuan paret? Ja blokuan paret. Dhe shme ja sekestru, pëse, thanë, nuk kini pagu tatime, nuk kini pagu dogan, kur kini ble automobila, për shembl, ja blokuan. Atere, me t'i zog ishte smun, u smu me t'i zog. U smua që në Kairo, që në Aleksandri? Që në Aleksandri. Po? Kishim shumë pengesa si me jetu, pëse ishte svita mreti Zog, ishin oficerat... Sa veta bëshin gjithsej? Ata bëshin ja 20 vetë. Pra 20 vetë ishe grupi i njerëzve që shoqëronte dhe jetonte bashkë me mreti Zog? Me neve, e neve. Dhe ju bashkë. E neve, ishim gjash. Pra 20 veta që pristin gjithë nga mreti Zog? Ka mreti Zog. Dhe ju smu në këtë kohë? Qfar smundje patin këtë kohë? Patin njerë ulcer. Po? E ne ulcerën e ka pasene për para se të bëhen shmreti. Mreti, e më duket që mas ulcerit u ba kancer. Pra na i erdhëm në Francë. U diagnostikua me kancer? Po, po atere jo, atere jo, nuk kishte ulcerin. Po me këta probleme kina nodhën, kur na sekestruan gati, s'kishim ma me jetu. Edhe
Ky kishte disa avokatë me Tizok, kishin lidh me pushtetin egjipsian. Po. Këta në gjykje shtojshin. Po. Do me thanë, pse neve... E shtynin gjykimin. E shtynin gjykimin. Atere një ditë, një ri, avokat i ri, Ahmet e kjo ishin atë, zoti Ahmet, erdhë ke neve në vilën tonë, me një razë zilës. Edhe ishte me feza, ishte një avokat i ri, kishte studiu në Angli. Edhe, ja hapëm dërën, edhe pritëm, tha, a ka mundësi me mëqu ke Mreti Zok, kam digju se juve jeni nga familja Mreti Zok. Thash, po, unë thash, po të qoj ke Nana Mretnesh, pëse unë kishe lidhe me Nana Mretnesh, Gjeraldin. Gjithmanë, me Mreti Zok, tako ishë pak, ashtu, disa. Edhe, unë e qova këtë, Metr Ahmet Ali, kjo ishin. E qova ke Nana Mretnesh, i thash Nana Mretnesh, madhni thash, kjo është avokat, kjo donë me ju projtë, me marë për sipër, e ne jipënë, nuk donë gjamë. E me vërtet, kjo avokat i egjipsian, ma mi se ata avokatet ishin italian ishin ata. Avokatet tjerë, po? Ishte Metr Beleli. Kjo në gjash mui afat, me një afat shkurt, fitoj të dy gjykit. Dhe ju i rimorët mbrapë që parat? Parat ata pak im në metën, po për para sajt, ata në banë në rrethekun një ditë, pëse kishin mendu se Mreti Zok ishte arë. Arë në shtetit, arë në shtetit, fesarë në shqiptarë. Rrethuan rezidencën e Mretnis? Rrethuan rezidencën e Mretnis, policia, e ne unë sam mrina nga më bajshe sport, unë isha gjalleria, atëre isha 21 vjeqë, 20 vjeqë. Edhe më thotë nana, shko shpet ke Mreti, thotë kanë nevoj për ty. Unë isa atje, kër e pashkë ishim më rëtheku, e në kretë oficer të Mreti dhe në Leka, atëre, princë Leka atëre, me harë më dha një pushkë. Jo pushkë një... Pra kështë vendosur të rezistonte i rëthuar nga ushtria... Tha, kjo është tokë shqiptare këtu, nuk hyni. Kër edhe unë këdera, ishte kapiteni, komshion. Aj, më tha, ju lutem, tha, zoti Skënder, tha, thuj Mretit, unë vetëm do të firmos proces verbalin. Si i thoni, nuk do të kontrolloj. Nuk do të hypër kontrolloj. U futa unë atje, tha Mreti Leka, ta shti Mreti Leka, po i dhejmë, atër ishte princë Leka, më dha një kubure mu. A i thoni kubure, pistol. E tha, shko atje, ti ke do të rrënë, sot do të vdesim neve. Ata nuk kanë me hymë rena, kjo është tokë shqiptare. E unë friksova të, dret me tanë, unë s'kisha majtë armë. Kur më thaj, kapitenja egjipsian, shkova, gërkova Nana Mretnesh. Kam pas lidi, a ju më donë të e fort, Nana Mretnesh. E në dulë Nana Mretnesh, e më tha, i thash, kështu, kështu, leni në ty, a i kam e badi, kam e firmosat proces verbal, në kam e hikë. Ka vazhdu 8 orë, rrethekimin jo. Po nuk e dishte se Mreti Zok, kishte thirë atë, si e kjo, në kryetarën e bashkisë të Aleksandris, e në konsulin përgjishëm i Anglis, ishin mrena, i mante mrena, i peng. Po, unë neve se dishëm. E në shkoj në në Mretnesh, i tha Mretit, i tha Skënderi, më thotë kështu, kështu, aj, dulë atje, aj, kur zemrohet pak, mërë të mjështek, i thotë, orë mici im, thotë, më thonë të mici, më thonë të, thotë, hikë, se këtu ashtë tokë shqiptare. Ku ta ka dhënë dëtyrën ty, thash atje, edhe shkova ke gjami me atë pistoletë në të pritë, kretë ishë armatosë. E pas taj nërhyni kërëtari bashkisë egjipsian, ishte një pashë, e njifte medin, e lam me hynë atë oficerin, atje pashë se kitën kasën. Në atë kasë, kishte, si i thonë, Flori, o Reshadie, si i thonë, o Osmanlivet, teja ka ba... i ka pru, ka Turki, ka Shqipnia, kishte marrë me vete, me ata kimi jetu, me ata Turkish, moneda floriri otomane. Otomane, Reshadie. Reshadie që është? Atere. I kishte në kasën e tim bretit? I kishte atje, ishin nga disa, po, nuk ishin, po, i kishte majta, si kujtimaj. Po. E në me ata kimi jetu me hikë. Kur fitoj gjygin, mbreti, Nasiri i qoj fjallë,
I tha jeni në shpinë, tu i mund të rini këtu, aj, a usmu. Nana më retnesh, edhe princeshat, tha ndo të shkojmë në Francë me... Përse në Francë? Në Francë, se kishte, nana më retnesh kishte motrën në Francë. Po? Silvian Muzulier, kje njifni juve, po? Gjallën e ka deputet, Renaud Muzulier, e tha, po shkojmë në Francë, e ne atje janë profesora, e ne erdhëm në Kanë, në 1955. Po? Dhe u vendosët në Kanë? U vendosëm në Kanë. Në qarë vëndi vendosën? Ka kishte një shpi me qira, apo bleu? Me qira, me qira. Fatë keksisht, ata pak pare ekipat, me qira. Nuk bleu një shpi, se nuk dishim dhe. Doktorët në thoshin duhet me shku në Paris. Po. Atje ishte klima ma mirë në Kanë. Sa vjetë ndetët në Kanë? Ata ndetë në Kanë deri në 1961. Po. Unë u nisa për Angli, më nisi në Amretnesh, në Angli, shkova në universitet. Po. Ma pagu në universitetin atje, edhe në Francë në 1960, e zona punë atje, si ingenjër kimist, e mretin e takova atje. Në Paris. Në Paris. Po në Kanë, gjatë viteve që ishte në Kanë dhe ishte student, shkonit e takonit? Po, çdo vjet për pushim, shkojshin në Kanë, rishim e te. A e kishte humbur breti Zog shpresën që mund të kthehej në Shqipëri? Nuk e kishte humbër, po mendimi ti atëre kishte nërshu pak, e thonte se duhet me ba një referendum për para, popli shqiptar duhet të zgjedhë lirisht formën e regjimit. Formën e regjimit, e ne regjimi komunist duhet të zhduket nga Shqipnia. Sa e njifte, e ne filloj bilene për Kosovën, kishte. Po. A kishte kontakte mbreti me komunistët? Ate nuk e di, nuk besoj se të kishte. A kishte po? Kontakt me General de Gaulle. Në 1958, po? General de Gaulle i siguroi stat imunitetin diplomatik. E ne bile kjo ka vazhdu, mreti Leka ka pas plak diplomatik. Kishte njohje personale mbreti Zog me General njohje de Gaulle? Njohje e ne me shkrim kishin letrat. Letrë këmbimi? Ate si thënë korespondancë. Por me Shqipnin nuk e di. Kishte lidhe me partit politik shqiptar në mërdim. Po jo me regjimin komunist në Shqipni? Jo me regjimin komunist. Nuk kishte tentuar të kontakton të regjimin komunist, apo jo, ju s'keni informacion? Jo. A ruhej mbreti nga komunistët? Nga shërbimi sekret? Mbreti ishte shumë njëriu larkë pamës. Neve atje, e dishim se emigracioni, nërmes emigracionit kishte në spiona komunista. Një spion i famshëm, që juve i kini intervjuar, ishte Jusuf Mulaj, kur erdhi në Francë, ma vonë kë, a ishte në Belgjik, a i ka ardhë me kjevim, me vram rejtin zokë, po nuk guxoj. A i ka deklaruar që unë nuk kisha ndërmën të avrisje, sepse mund të avrisnim, po të donë. Nuk mund të avrisje, ata ishte... Nuk kishte guzi, vetëm kër e pa, bile mretin a ima e humjat, si ka shku njerë, unë nuk isha atje, e a i ishte i qume nga komunistat, ju e dini. Po, a kishte frikë mbreti se mund të avrisnin komunistët mërgjim? Jo. Dilte që lonte, cile ishte jetë ati në vitet e pëndet? Jetë ati ishte shumë simple, mreti Zog shetitet pak, bante vizita, po ma te për prit të njerës. Ku shëtiste? Dilte nga shpia? Ka shpia në bashkë dilte. Nuk shkonte në për koktel ose në për... Restorante, aspak. Aspak, rinte kërësisht i mbyllur. Përse? Kishte frika, po nuk donte? Jo, ai ishte jetë ati. Ai lexonte gazetat, bisedonte me njerëz, vishin ambasadorët, huj, i bashin vizit. Kishte shpinë afër ambasadës amerikane në Aleksandrijë. Kur e bleu shpinë, bleu një shpi ati, në fund... Caktoj me ble një shpi. Po, ishte koha funit. Kur do ikte? Po, edhe... Kretë reprezentimin ti, vetëm aj, kur bante, u ishte festa 28 nëntorit, e bante një shpi njëherë, e bante për komunitetin shqiptar në Egjipt, me një salë, atje shkonte nana mretnesh, e në princeshat. Mreti nuk dilte. Mreti nuk dilte vetë? Nuk dilte, jo. Në plajsh, në plajsh, konte kishim një kabin në plajsh, ke palati mretit Faruk, atje ishte një roj atje, e mreti atje pushonte.
Neve shkojshim si. Pra vetëm në plazhin e Aleksandrisë. Po në momentin që u vendos në Francë nuk dilte më. A në Francë nuk dilte ishte, nuk ishte i lodhëm. Ishte, kishte humbur. Pra jeta e tij në Francë ishte kryesisht brenda shtëpisë në Cannes. Në Cannes. Mas kanë në Paris, po kur ndodhi... Në cilën zonë ishte në Cannes? Ishte në Brekë? Ablon. Po? Në Cannes ishte në Kalifornie, kjo ishte në atë vend. Po? Ishte, ka nërshu 2-3 herë vila atje. Vila Clément Bayard, Vila Pierre Gris. Unë shkojshe, gjdo vjetë po? Për pushim, ka një... Êshtë vërtet që i ndodhej në vilën që dikur kështë jetuar Picasso? Nuk e di atë. Pra, në cilin vit mbreti Zogu diagnostikua me kancer? Oju, në 1955, kur u largum nga Egipti. Kur zhvendosët në Francë. Në atë kohë. I dhanë shpresë doktorët? Nuk e di. Tretë me ju thanë të ashtë... Në vitet e fundit, ju thoni që a i kishte ende shpresë si mund të kthejnë Shqipëri? A i kishte shpresë dhe në frymën e fundit. Përse shpresonte? Nga i linte kështë shpresë? Besonte se një ditë komunizmi do të zhduket. A i kishe shpresë ki komunizmi... Pra i mendonte që komunizmi do të binte në gjithë botën, jo thjesht në Shqipëri. Atje do të fillon të jetër kund, ene në Shqipëni. Atë shpresë kishe. Po, dretën me ju thanë, a i kishe dhe shumë shpresë në Kosovë. A i gjithë manë thonë të flitë për Kosovën. Neve atje kimi mësu, si fmi, që ishe në Kosovës e Qamërisë. A i bile në thonë të... Gjithmonë flitte për interesat të shqiptarëve në Kosovë e në Qamëri. A kishte, mbreti Zog, a kishte njohje ose ka folur me ju për drejtuesit komunistë kohës? Jo, me mu s'ka pas bisedë, me mu vetëm, unë kam pas bisedë me Mretneshën Gjeraldin për çështje familjare. Por nuk kishte asnjëherë, nuk interesoi? Jo, me mu jo, ai ishte me, kishte këshilltarët e vetë, ishte Sotir Martini, Ministrë Oborit, ishte Shambelani Kemal Mesare, ishte njës me kulturë për nartë ta. Të cilët që ndronin pranë mbretit? Pranë mbretit. Në Cannes? Në Cannes e në Egypt. Në cilin vit mbreti u transferua nga Cannes në Paris? Në 1961, në fillim. Në fillim vitit 1961. Ishte rënd kur u transferua? Po, ishte rënd. Ishte në janar më duket. Uftoj me tren nga Kana në... Me tren ka ostu. Po? E ne punë në Ablon, me një vila atje. Ablon, ashtë jashtë Parisit. E ne pasaj, neti një muj, dy muj, nuk e di, pëse unë e vizitoj që unë punoj që atje. E ne e qunë spital në Syren. Spitali Foch. Po, në cilin muj? Në... Mars. Frur Mars. Shkurt Mars të 1961. Por para se të vazhdojmë spotet publicitare dhe vijojmë prapë. I me këtyre sërish në transmitim në këtë intervist të fokusuar të këvitet mërgjit mbretit Zog, një intervist me Zotin Skënder Zogu, nipi mbretit Zog, djali vllajti, i cili e ka shoqëruar gjatë gjithë rrugëtimit, po thuaj se 22 vjeçar, me pjesë-pjesë, pra në mënyrë fragmentare, në mërgim, duke njësur që nga Turqia për të ambyllur pasaj në Francë ku ishë ndodhur pranë vitet e fundit në muajt e fundit tjetës ti. Zoti Zogu, rikthejmë sërish të smundja mbretit. Në shkurt ose në mars mbreti u smur dhe a i u shtrua në spitalin Foch në Paris. Ju thoni që e vizitonit shpesh. Cilat ishin bisedat që bëndën vitet në dit të fundit tjetës ti, mbreti Zog? Unë kur shkojshë me vizitu, dit në shtun shkojshë, pëse punojshë kret javën, ose dit në gjellë, unë hynshë atje e përshëndesi, ja pusë që adorën ose balin, pëse i kam pasë si babate. E në dilëshë, a ishte rrethëku me princeshat. Ndeti gjatë në spital? Ndeti gjatë, ata jetojshin atje, në spital, murëm një, si i thoi, një saltë madhë atje, ata nuk frenshin, ata rrishin me ta. Ata i kishin si babë, si vla, si... Unë 5 minuta njëshe, pas e di që për jashta. Ndërkohë, personeli spitalit e dinte që ishte mbreti... Po, dinte plene, vinshin kretë shqiptarët atje me vizitu, e digjon. Po. Edhe, po vim ka në fund, atë dit me 9 pril, 1961, unë isha një dit për para në spitalë. Bana vizit e më thanë anë mretnesh, më kjo ishin bubi mu. Po?
Ajo Gjermania këtu në Tiranë, në guvernë, ma vu një emnin Bubi mu. Bubi do me tha në Gjermani, gjalli voglë. Edhe më tha, Skënder, tha, Bubi, tha, qaja, thot, edhe ajo ishte shumë e forte. Edhe unë, ditë në gjelë, prapë, të shku në Paris me taku një mik të... Dhe datë në 9 prilë, gjithmonë. Datë në 9 prilë, nuk isha një jetë me shku man me panë, 8 prilë shkova, thash 9 prilë me erë një mik nga Turkia, me taku. Në tren të hecë, pata një, si thoi një... Shqetsim? Shqetsim. E në takova atë miku, një thash, më pritë këtu ti, po shkojnë spitalë. Sa e dhe unë atje, u ishte ora 15.05, e majmen. Po? Futa në spital, një nga oficerë të mreti zogë atje, ishën kretë atje, kretë garda ishte atje, a i ndjemi kapiten Ali Qupi, këshin, më thiri mu, ta hajdi, orë Bubi, hajdi shpet. Sa u futa, a i dhe frymin e funit. Në atë moment, mreti zogë, princeshat fillun me kja, nana mretnesht atë ashti lutë e mizotit, pëse shpirti mretit po hypë në kjedhë, si i thoni ju, e më porositi me shku në kishë atje, do në të me u falë, ajo është katolike shumë fetare, devoqme, shkova në kishë e gjeta priftin atje, në shku ma tje, banë një lutje, e më thiri leka, mreti leka, tha Skënder, tha, më dha një zarfë, me disa pare, e tha, ti do të organizojsh funeralin, konvojnë, si mi dha. Edhe unë u prisha shumë, se u djeka shumë. Edhe të nesen, erdha, me organizu ceremonin. Atere u dëtërum neve, me majtë me të një zokë, me një saltë madhë, veçanë, mund, fta mund një shkiptarë. Por në spital? Në spital. Por t'i bërë homajë? Por t'i bërë homajën, pritëm pëse të vinë shkiptarët. Po. Erdhën shkiptarët nga Italia, nga Anglia, nga Fransa, nga Amerika. Pati shumë njerës tjerë? Shumë. Po? Paktën, kja shkinë 800 vetë, paktën. Erdhën pa vizë, a i general dhe goli dhe urdhën ki të pranojnë, të... Shqiptarë, po? Shqifin i një moment. Po. Atje kam qenë, po, në... Po, po. Të është Ali Qupi kjo është. Leka këtu. Dhe princesha dhe Sali Doshishti. Ku i kini marrë këta fotografit? Me një libri kimi këta. Keman bejme i sare. Po. Kjo është makina që ka për cilë për në tjetë, po. Kjo është Muarem Gjoka, a është njipi Sali Doshishti, a i Hysen Doshishti, princesa Adilja Mrapa, e nuk kam kjetë atje, me një venë. Kjo ka tje, Kolonel Selmani, në Gjulja. Kjo është mbretresha Gereldin? Po. Këto janë imazhet e fundit të mbretit Zog duke u përcjell në varrezën e Tis, në Mosgaboj. Në Tje, po. Në Tje, të Parisit. Në ceremoninë e varrimit, morën pjesë shumë njerëz? Shumë. Pati përfaqësues zyrtarë të shtetit francez? General de Gaulle, president de Gaulle, qoi një nën sekretar të shtetit. Në varrimin e mbretit? Në varrimin, qoi policinë, gjandarmerinë, këtë shoqënuar. Pra kishte polici dhe gjandarmëri që shoqëronte korteshin? Kretë korteshin. Edhe
qoj ngushtrimit zyrtare në anës mletnesh. Po. Edhe kam qenë ne unë atje, se unë e organizova këtë ceremoninë. Ceremoninë edhe është interesant, më thanë, se unë nuk dishë, më dha paret mbreti. Mbreti Leka. Po. E tha organizoj, unë po hec në rrugë dhe po shof atje, si i thonë... Agjensi funerale. Agjensi funerale. E ne po fute mrena atje. E ne po ulem atje, po i them asaj zonjës, ka marrë me ban një janë madhe, madhësore. Po. Atje mrapa shpinës asaj, ishte një egjipsian, një zezak, mos me thana, ishte, po më ban shejmu. Por e shof unë atje, ishte shoferi princeshavet në Egjipt. Shoferi princeshët që ishte në Moris e kjo ishin. Po. Ky u martu me ishte dam dhe kompani, si i thonë. Po. Ajo një franceze, Suzane kjo ishin atë. Po. Ki shërbën të princeshët. U martu me këte e ne ishte stabilizuat. Ky ishte i shoferën punon të në garash. Kun pa mu, erdhe në mund në gryk. Tha, qka në thë, thash, ka vdek në e ti zoka. Atëra i filloj me kja, tha, male e muti këtë punë. Po. Thash, bojrën, thash. Ja lash ati, aj me gjysëm të qmimet... Organizoj gjithë ceremoninë. Organizoj kretë. Fati, si ati gjeta unë rastësisht. Ene... Dhe në momentin që që ndodhe me familjen mbretërore mbas vdekjes mbretë? Mas ataj, princeshat zunë një apartament atje, afër radios Francës, Radio Francës, ka tje në konjak zhej për para, nuk... Edhe nana mretnesh u tërhek me një klinik, ishte shumë e dobet, po? U largu pak, edhe netja një avë, dy avë, kam shku me vizitu, pëse ishte, po? nuk mund këndron të në kam, ajki ishte lothë. Edhe ma vonë mretnesh Gjeraldin, muri një zoni në Nëji, në Paris, një apartment voglë, klinseshat kishin dëshirë me u këthyr në kanë, po? Pëse kishin nipin atje, tatin, po? Si i thujim, prind statin. E ata shkun në kan, e në mes kësajt kohë, kishin lidhje, kolonel pa. Selmani, prind Leka, ose mreti Leka, me Spanjën. Po. E në vendosën me shkun në Madrid, i priti general Franco. Po oficerët e mbretit? Oficerët e mbretit, disa nërun jetë atje. Në Paris. Njani shkoj në Londër, marem Gjoka, ky Ali Qupi, ishte Jusuf Begeja, ishte Sefedin Qalaku, Bajram Neli, këta nërun jetë. Në Paris. Në Paris, ne të atje, punun, disa punun, nipi këti Salid Doshishti Agolja, a i punoj në hotel, tati punoj në hotel si recepcionist. A ishte e vështirë jeta e mbretit në vitet e fundit në Francë? Ishte e vështirë, pëse nuk kishte të ardhbej, po. Edhe smundja ishte. E ne hadhi ki, a i kishte shpres me u këthu në Shqipni. Shpres ati. Shpresoj deri në fund? Deri në fund. Cili ishte raporti i mbretit Zog me Geraldinën? Ju i keni njohur nga afër. A ishte një raport shumë, shumë i thjellë. I fort? I fort, ajo e ka dihmu, pëse ajo zotnon të shumë gjo të hujtë, anglishtën, si do mosh, e këshilon të mreti nënë mretnesh, kur ishin kontakt diplomat huj, nënë mretnesh, Geraldin ka tjenë gjithman, prezent. Ata nuk janë darë gjatë 22 viteve në urgjë? Asë njerë, bashkë kanë metë ata. Deri në minutën e funit. Ndërko, kam dhe një pytje të fundit. Ka nisur, ose është bërë publike një nisëm për të kthyer në Shqipëri eshtrat e mbretit Zog dhe të po e quaj njerëzve oborrit ti ose njerëzve që i kanë shoqëruar. Çfarë po bëhet me këtë iniciativë? Të shik, është marrë një vendim nga qeveria shqiptare. Unë neve kemi taku me mikun tem ki është këtu prezent, ki ka shërbu familjen mbretore jashtëzakonisht. Po. Jo vetëm familjen mbretore, po edhe komunitetin shqiptar, refugjata është zoti Yls Paja, ki e njëfni, jemi taku me kryministri, doktor Sali Berishën, ka një vjetë, ajna tha se është vendos, është formu një komision, në të cilën komision është Prince Leka, dytë. Në vitin 2012,
Eshtrat e mbretit. Eshtrat e mbretit Zog, dhe familjes ti, do me thanë, motrat e mbretit Zog, vllaut ti, babës ton, do të transferohen në Shqipni. Ambasada shqiptare në Paris, ambasadori shkelësia ti, Zoti Aliçka, Yljet Aliçka, më tha se kanë marrë urdhën nga qeveria me preparu këte. Neve shpresojmë të... A ishte amaneti mbretit Zog të varrosin Shqipëri? Po, po. Amanet, aje ka lanë amanet, ene mbret Nesho Gjeradin, bile ajo ka deklaru ma vonë, pse ju vedini, ajo shpresa sajt ishte me u këthy, me vdik... Në Shqipëri? Në Shqipëri. Dhe një pyetje fund, a ka lënë kujtime mbretit Zog gjatë viteve të fundit? Por kujtimet e mbretit Zog, si di unë, i ka publiku kolonel Hysen Selmani. Të shi tjerë dokumenta unë nuk i dim, se s'kam pas, por në këtë rast, dëshiroj me shënu se u ba një simpozium këtu në Tiranë, me një shtator 2008, po. Si për epokës mbretnis. E u botu një libër, ka një vjetë, ka një muj për para, kimi kënë këtu, perioda monarkisë shqiptare. Edhe neve në Francë, kimi një historian francës, Patrice Nashborekun, a i publikoj 5 velime, 2200 faqe, kam me e dërgu unë ju vetë librin, Historia Shqipnisë dhe Familjes Mbretnore. Kretë ta fotografi janë në atë librë. Janë atë librë. E ne ka dokumenta original. Juve do të, sa të themu nesët, kam me ju dërgu. Ju falendroj unë për nerin kina kini ba e ne familjes tonë. Ju falendroj edhe unë që ishit sot në studio. Falenderit, Zotë Zogu. Dërruar televizionistë, do ndihni spotet publicitare dhe në pjesën e tretë do ndihni edhe një material filmik të shkurtër, por që bën fjalë për gjithë karrierën e mbretit Zog, që nga momenti i parë i largimit janë kryesisht materiale filmike që i takojnë pjesë jetës së tij në mërgim, jo pjesës së tij në Shqipëri. Pra, i material filmik mjaft interesant, një pjesë e cilave transmetohen për herë të parë. Ndërkohë, ju uroj natën e mirë dhe miropafshim.